Nëse ndiqe për vetëm pak minuta konferencën për shtypshë kreu i partisë Liris Ilirmeta kishte këtë të mërkur, vire lecish një shtimi akuzave dhe epitetetve ndaj kreu të Spakaltin Dumani. Ish prezidenti u përpojsh të tregoj se mes ti dhe kreu të prokurorisë posaçme, që është e shkëtyre në personale. Për metën Dumani po përpishet të azjesoj pluralizmin politik në Shqipëri, sa dhe umbush me zhjetetime drejte në fyrje, zëdhënës politike partisë Rilindje, Palacio, Njoran, Torullak dhe tjerë, janë të shumë të ata që tani pyesim se ky shpërthimi i Ilirmetës. Ish prezidenti është duke u hetuar nga Spak për çështjen e njohur si çezdia, për gjithën ata që kanë arruar dia ishte kompania në pronësit biznesmenit Kastriot Ismaila që në vitin 2009 mori një kontrat për mbledhjen e borxheve të CES, me të akuzohet se ndikojnë në lidhje në marveshjes e SMS ti dhe Ismailit ka pasur dhe shkëmbime me parash. Ismaili u arrestua në 2015 në 2017 u dënua me 11 vjet burg, por u lirua në korrik të vitit kaluar pasi u llogaritë edhe kohë para burgimit. Për Ilirmetën çështja u rihap në 2019 dhe deri tani ai ka mohuar gjithë akuzat, me të thënë se Dumani ka kontaktuar në qëllim me Kastriot Ismailen me qëllim kthimin e tij në bashkëpunëtor drejtësisë. Spak është duke hetuar dhe bashkëshorten e Metës, Monika Kryemadhi, për disa pagesa lobimi në SBA, në disa takime informale që Dumani ka pasur me gazetarët, është për të çështjen ndaj Metës dhe Kryemadhit, janë drejt përfundimit të hetimit. Këtë zell Dumanit për të hetuar, Ilirmeta nuk është tek dosjet që prekin e Tiranën apo Veliën. Kështu i lartë prokurorisë ishte institucioni i parë që doli në mbrojtje të Dumanit, pasi edhe ambasadat kryesore në vend. Por ndërsa qëndrimi ndërkombëtarve ndaj dikratave të Metës ishte i kuptueshëm, ajo që nuk priti ishte mënyra se si e komentoi këtë bashkëshortje e tij Monika Kryemadhi. Në një koment në rrjetet sociale e foli për protagonizmin bosht opozitës. Shfokusimi nga incineratorët që un kam kallëzuar me përgjegjësinë e firmës time dhe protagonizmi bosh janë sot shërbimi më i mirë që mund të bësh Tiranës. Rion Veliaj dhe bandës tyre. Denoncimi me fakte, prova dhe firmë, konkrete kundër bandës së qeverisë dhe bashki, këto janë tema kryesore që mendoj se duhet u dhëgjojnë aksionet opozitare.